Gel abi. Gel gidip ceketleri alalım. Şöyle abi, eğil şuraya otur. Dy fëmijë janë vrarë nga sulmet ajrore të Shteteve të Bashkuara në Siri në muajin nëntor. Kështu ka njoftuar ushtria amerikane duke planuar për të herë të parë se ka patur viktima civile që kur ka nisur sulmet ajrore kundër militantëve të Shtetit Islamik në Siri dhe Irak në gusht të vitit kaluar. Pentagoni ka thënë se ka ekzaminuar 46 akuzat të ndara për viktima civile, prej të cilave 35 janë treguar jo të besueshme ose të paverifikueshme. Për akuzat e tjera po zhvillohen ende hetime. Sipas tyre, vrasja e mundshme e fëmijëve ishte kryer kur një aeroplan luftarak amerikan ka patur në shënjestër një kapacitet të grupit Khorasan afër qytetit Harim në Siri, ku prodhoheshin mjete shpërthyese. Ne shprehim keqardhjen për humbjen e paqëllimshme të jetëve, ka thënë James Terry, shefi forcës së udhëqyer nga Shtetet e Bashkuara që lufton kundër militantëve të Shtetit Islamik. Koalicioni vazhdon ndërmarrjen e masave të kujdesshme gjatë procesit të marrjes në shënjestër për të zvogëluar sa më shumë rreziqet ndaj jo luftëtarëve, ka thënë generali Terry.